Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi parakiti sot raportin një vjeçar të punës së qeverisë së tij. Kryeministri rendit shpallin e pavarësisë si një ndër vështirësitë por edhe sukseset kryesore të qeverisë së tij. Por udhëqjes të opozitës në Prishtinë tërheqën vërejtjen se qeveria nuk mund ta quajë shpallin e pavarësisë si sukses të saj, sepse siç thonë ata, pavarësia është shpallur vetëm një muaj pas formimit të qeverisë aktuale. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edona Demaj. Qeveria e Kosovës mbushi një vjet të punës së saj, të cilën ajo e çmon si të suksesshme, ndërsa opozita thot të kundërtën. Kryeministri i vendit Hashim Thaçi, duke paraqitur raportin një vjeçar të punës së qeverisë së tij, numëroi të arritura gjatë vitit 2008, ndër të cilat përfshiu shpallin e pavarësisë së vendit më 17 shkurt, nxjerrjen e simboleve shtetërore, hyrjen në fuqi të kushtetutës, si dhe njohjet që ka gëzuar pavarësia e Kosovës nga 53 vende të botës. Nuk ka qenë fare e lehtë të bindet komuniteti ndërkombëtar për shpallur Kosovën shtet në atë periudhë kohore, në mënyrë të koordinuar me Washingtonin dhe Bruxellin. Nuk ka qenë lehtë gjithaj menaxhim, mund të them, i mrekullueshëm dhe shumë dinjitoz i institucionit Kosovës në rastin e festimit kremtes së pavarësisë. Gjithashtu nuk ka qenë lehtë edhe që të bindet komuniteti ndërkombëtar për mbështetje shumë të fuqishme në konferencën e donatorëve për institucionet e Kosovës për shtetin tonë të ri. Kryeministri Thaçi numëroi si suksese të qeverisë së tij edhe ngritjen ekonomike siç tha i prej 6%, asfaltimin e rreth 600 kilometrave rrug, ndërtimin e shkollave si dhe ngritjen e pagave të mësimdhënësve të Kosovës. Por përfaqësues të opozitës thonë se brenda periudhës një vjeçare të qeverisë aktuale nuk ka ndryshuar asgjë në të mirë të jetës së qytetarëve. Nën kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ahmeti Sufi tërheq vërejtje në gjendjen e rëndë sociale, papunësinë dhe problemet e mëdha me funksionimin e ligjit në Kosovë. Mund them se në infrastrukturë mund lavdrohen pak sepse ajo është e dukshme deri dikun, por në segmente tjera absolutisht kemi degradim. Dhe degradimi më i madh është ai i mos funksionimit të kushtetutës në gjithë territorin dhe lënia hapësirë e ndërhyrjes së Beogradit në disa pjesë vitale të shtetit Kosovës. Tu do të përmend ndërhyrjen me Hekurudhat, po ashtu edhe me një gjendje kaotike në verun e Kosovës, kur atje në fakt janë prezente banda dhe sistemi paralel, u themi nxitur nga Serbia, po ashtu kemi të bëjmë me një filial të postës që është ngritur në Gračanicë dhe ajo është e Serbisë dhe nuk ndërmiret asë një hap që të parandalon këto veprime. Ka pasur edhe veshtërsi të tjera, veshtërsi me çantine verite Mitrovicës, veshtërsi të cilat ende balafaqohemi, por njëmi bindur se do të te kalohen këto pengesa të cilat për realitetin janë të krejt të panevojshme, por që kanë qenë të grumbulluara në 8-9 vitet e kaluara. Kryeministri Hashim Thaçi thot se vështërsi për institucionet e Kosovës do të vazhdojnë të mbetet shtrirja e autoritetit të këtyre institucioneve edhe në pjesën veriore të vendit. Ai zotohet se bashkë me misionin e Bashkimit Evropian për Policinë dhe Drejtësinë do të shtrijë autoritetin e institucioneve të Kosovës edhe në atë pjesë të vendit me gjithë kundërshtimet e Beogradit dhe serbëve të pjesës veriore. Për zërin e Amerikës, Edona Demaj, Prishtinë.